Përfitimi i një pensioni të plot pleqërie ka bërë që të rritet interesi nga ana e fermerve në muajt e parë të vitit për të kryer pagesat për kontributet shoqërore. Sipas specialistes Engelejda Shkurti, gjatë kësaj periude është arritur që të realizohet plani i ISSH-s në 110% nga kryerja e pagesave të të vetpunësuarve në buqësi. Tremujori i parë, ta quajmë meqense është viti janar-mars, interesi është i aty kategorie që është i rregullt në pagesa. Pjesa tjetër vjen e kryen kur kanë interesa më tepër se sa të edukuar me rregullin që duhet të paguajmë se është në interesin tonë për të përfituar një pension dinjitos nesër. Pra një kontribut i rregullt është gjithmonë në të mirën si të qytetarit, të interesuarit edhe tonin. Shkurti u shpreh se vlera që duhet të paguajnë të vetpunësuarit në buqësi është 60% subvencion nga shteti, pra ata duhet të paguajnë vetëm 3500 lekë kontribut në muaj. Specialistja thekson se nuk ka ndonjë ndryshim pagese, zona fushore me atë malore, por ndryshimi i vetëm është në zonën malore pasi subvencioni është më i lartë. Vlera e kontributit të vetpunësuarve në buqësi është 60% subvencionim nga shteti. Që do të thotë në qoftë se dikush tjetër i vetpunësuar në bazë të pagës minimale paguan 8.620 lekë, kontributit vetpunësuarve në buqësi është 3.200 lekë, plus shëndetësorin 324 lekë dhe ka që është kontributi mujor. Në pages maloria ka subvencionimin më të lartë, në qoftë se pagesa në zonën fushore është 38.400 lekë si kontribut shoqëror, pagesa në zonën malore është 39.400 lekë pages vjetore për sigurimin shoqëror. Futet këtu dhe shëndetësori plus kamatën, që është e detyrueshme. Mbështetja financiare që u bëhet çdo vit fermerëve nëpërmjet skemave kombëtare ka bërë që ata të tregojnë më tepër interes edhe për aplikime që të përfitojnë subvencione.